Ndryshe nga një vit më parë, kur COVID-19 ishte i vetmi virus që qarkullonte, këtë dimër është përhapur edhe gripi i syrit. Mjeku okulist Rubin Topi sqaron se kryesisht janë fëmijët e kopshteve dhe të çerdheve që po shfaqen më së shumti këto shenja. Më shumë po shohim moshat e vogla, fëmijët, sidomos fëmijët janë në çerdhen kopësht, sepse aty fatkesisht ai ambient shërben si një lloj inkubatori ku fëmijët mund të ngjisin të infekcion viral njëri tjetrit. Po, në ditë mund të shohim minimalisht 5-6 raste. Minimumi. Ka ditë dhe më shumë. Simptomat që shfaqen nga ky grip janë skuqe dhe irritimi i syrit, që nëse nuk trajtohen ose edhe nëse kurohen gabim, rrezikojnë shikimin. Një ndër shenjat kryesore është që pacienti gdhihet në mëngjes ose me njërin sy ose me të dy syt njëkohësisht, dhe i gjen sytë si të ngjitur me sklepa. I shesh shumë të skuqur, shumë të irrituar dhe kanë ndjesinë sikur ka diçka brenda në sy. Ndonjëherë përshkruajnë sikur kam zhavor, thotë. Mjekët këshillojnë që të bëhet kujdes me higjienën personale, por edhe me shmangjen e ambienteve ku ka grumbullime të shumë personave.